Ndonë se në kushtet të mirueshme, konvikti vendosur pranë shkollës Benardina Qeregia mbetet e vetë mja zgjidje për nëzënsit që nuk janë banor të durësit, pasi ky është i vetë mja arsimor që përgatit sportistët e të ardhmes në vend. Një godinë amortizuar ku mbiso të ronë Dërtesa i përket atyre të para viteve në ndjetë dhe nuk i është në shtruar një rekonstruksionit të plotë. Djekje e studimeve në qytetin bregdetar i ka kushtëzuar në zjedhjen zëndësit në mënyrë të veçantë ata me të ardhurat të ullë të mujore. Ata që zjedhin të jetoj në konvikt, duhet të ndajnë dhomën me të tjerë pa njohje para prake. Njëherësh, si djemët e dhe vajzat, janë të detyruar të kryen shumë shërbime, të gatuajnë, të lajnë robat dhe të studiojnë. Ngroja në këto godina mungon, dërsa kushtet e tualeteve janë një tjetër problem shqets përveç mungesës së higjienës, her pas here ka edhe mungesë të ujit. Jashtë mikrofonit nxënësit pranojnë se jetojnë në kushte skandaloze. Gjendja e kësaj godine nuk është i vetmi shqetësimi tyre. Edhe për hapësirat e tjera ku duhet të stërviten, nuk është menduar. Është koha që Bashkia e Durrës t'i kthejë syt edhe nga ky institucion arsimor, pasi është i vetmi në vend që përgatit elementet të rinj që do të përfaqësojnë sportin shqiptar në nivelin kombëtar dhe më gjerë.